Pop Kontakt, muzik, tema për të diskutuar, kuicet ndryshme, çdo ditë ora 11, nga Silva Yseni, në Radio Kontakt. Dërsa ne në linjë tashmë do të kemi pikrisht këngëtaren e muzikës popullore Greta Zanin, e cila do të themi është njëkohësisht edhe ndër këngëtaret më të kërkuara në emisionin Pop Kontakt, Greta Zanin, të cilën e kam në një lidhje telefonike. Përshëndetje Greta. Përshëndetje dashur, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si je, si nisi kjo ditë për ty dhe kjo javë? Si do njësi si zakonisht javët e tjera. Gjithsesi sot ishte më ndryshe sepse ja mora telefonatën nga juve. Unë të falenderoj shumë që pranove të ndaje kohën tonë. Faleminderit juve. Me ne, unë e di që kjo periudhë nuk është fort e mirë për gjithë artistët edhe për gjithë shqiptarë, duke qenë se na ka ndryshuar jeta jonë rrënjësisht. Ashtu është në fakt. Të gjithë i ka prekur nga pak apo nga shumë, po ne artistët më duket se do na preki pak si shumë kjo situata. Sepse edhe kur të normalizohet gjendja, besoj që njerëzit do jenë akoma me atë frikën që po mos ta bëjmë këtë dasëm apo këtë event se do mlidhen njerëz etj etj. Do na shënoj gjatë kjo periudhë. Greta, prej sa kohësh je në karantinë? Po themi rast i parë, në vendin tonë publikua më datë 8 mars që përkonte dhe me festën e grave dhe të nënave. Ti personalisht ku ndodhesh atë ditë? Faktikisht do isha në Itali në punë, që nga data 6 deri në datën 9, por u anullua gjithçka edhe atje. Do të thënë pritëm deri në momentin deri nga data 2-3 mars besoj. Atëherë na e konfirmuan që gjitha mbrëmjet do anullohen dhe na gjetin në shtëpi ku do na gjente tjetër. Në karantinë kemi hyrë në datën 10 mars. Pra ti numëron pothuajse gati 40 ditë në karantinë. Si ka qenë kjo periudhë për ty? Periudhën mundohem të gjej punë vetes me thënë të drejtën, se edhe kot nuk rihet gjithë ditën. Dhe përveç punëve që i bëjnë gjitha gratë, do me thënë, jo punët e shpisë, gatimin, etjere, përpiqem, do me thënë, që të tambush kohën, këndoj nga 2-3 orë në ditë, i shurdoj pak të shpisë edhe këto komshit, po nuk ata kam të bëjnë. Ata kanë knajsi që të dëgjojnë, unë do duja tisha shumë komshia jote. Nuk të raskush të dela, me më thënë që bollë ose mjaftë. Ata e kanë përknajsi dhe ta them edhe unë do ta kisha vërtet shumë qef të isha komshie me ty, do të dëgjoja zërin tënd dhe muzikën tënde, kështu që të siguroj që vërtet ndoshta u alehtëson pakës ditën me këngët tua. Shpresoj. Mirë, më thuaj pak për këto punë të shtëpisë. Je ti ajo që bën të gjitha apo të ndihmojnë do pak edhe familjarët e tu? Përgjithsisht i bëj unë të gjitha sepse më pëlqen që kur e bën dikush tjetër punën, jo që jam unë që e bëj më mirë, po se di ashtu e kam tipin, dua ta bëj edhe një herë vet. Kështu që para pëlqej i them rini se i bëj vet. Okej, okay, shumë mirë. Pavarësisht dëshirës së tyre për të ndihmuar apo jo. Po. Greta, në fakt duhet thënë se si ty dhe shumë artist janë tashmë në karantinë si gjithë shqiptarët. Ke kontaktuar me kolegët e tu virtualisht, kuptohet gjatë kësaj periudhe? Virtualisht, po. Shkëmbejmë mesazhe, flasim në telefon, jo vetëm me artist këtu në Shqipëri, por edhe jashtë saj që jetojnë. Komunikojmë se si që thashe dhe më përpara, është edhe kjo një mënyrë tjetër për të mbushur disi një orë apo dy orë muhabet, do më thënë, me kolegët, me miqë. Mm-hmm. Dhe keni ndarë ato eksperiencat brënda shtëpisë, kuptohet? Po. Atë kanë ndihmuar kjo periudhë që të rish më shumë me familjen tënë, duke qënë se ndoshta më përpara, ke qënë lëvizje me aktivitete koncerte dhe jo vetëm? Unë me thënë të drejtën, nuk jam tip që dal shumë dhe për, do me thënë dal kur duhet të dal. Nuk jam tip që hajde se porim kote dhe hajde të dalim, më kupton? Kështu që unë
kam ndenjur me familjen, nuk e kam munges. Më thënë edhe që ta kisha përforcuar tani. Ne rim bashkë gjithmonë, nuk është kjo, dhe më thënë që ma ka bërë, por, si më thënë, I ke një mbështetje, dhe më thënë, ndoshta ata të shoqërojnë edhe ndo njëherë në për koncertet e tua ose evenimentet, kanë dëshirë? Bashkëshorti ka ardhur 2-3 herë, po fëmijët, jo sepse shkojmë për punë normalisht edhe orët e vona nuk kanë... Nuk përshtaten oraret tuaja. Nuk përshtatet tua, orari për të ndenjur ata me mua. Por, kështu, dhe më thënë, jemi në kontakt kur jam jashtë, por unë nuk e kam në periudha të gjata kohore. 2-3 ditë maksimumi dhe kthehem. Nuk është që ma ndjejnë shumë atë mungesën. Bile nga njëherë më thonë, ha, ku ke nëjë koncert, hik në lepa në lërë. Mos më thuaj që jenë nga ato nënat që po themi e shumë e vëmëndshme, që i kontrolon fëmijët e tu, se ku janë, çfarë po bëjnë. Në fakt i mërzis shumë në telefon, atë më thot edhe vajza edhe djali, vetëm ti thot merë në telefon, asë një nuk merë kur dalim ne, para karantinës flasë. E kuptohet. Ti ke një djali dhe një vajzë. Po. Sa vjetë që janë në aktualisht? 16 dhe 13. Okay. Mirë, kanë ende nevojë për kujdesje në prindërve, duhet të thënë. Ashtu është. Kështu që është më së kuptueshëm edhe nga ana jote. Greta, shumë njerëz ankohen se kanë probleme me ushqimin në këtë periudhë, se po konsumojnë ndoshta më shumë se ç'duhet ose po gatuajnë edhe më shumë se ç'duhet. Ti si i ke raportet? Unë raportet me ushqimin, unë gatuaj si gjithmonë që kam gatuar, nuk e kam shtuar atë pjesën e gatimit, dhe me thënë dhe më para kam gatuar kështu, por kam vënë re diçka me vetën time këto ko, sidomos këto 3 javët e fundit, po? Që nuk po haq shumë se kam ngrën para karantinës, bile, se kam komshi këtu Aurel të Limin, e takova një ditë po? E poshë bëjmë pazarin në market, edhe po më thotë, o gote, e do psuti, a më matës. A dhe dhe të thuash... Gjithë moshën të në karantin, ti të po dhe thuash, po të ishi qërë të ashtë. Duhet në thuash recetën edhe neve, sepse kemi po thuaj se të pa mundur. Recetë nuk ka, po nuk e di, nuk më shkon mundi aqë shumë, do më thënë sa më përpara të kushimit. Thjeshtë gatuaj, për... Keno një specialitet që të pëlqen të gatuar shdo mos në këtë periudhë, qoftë të mbërësirë ose diçka e kripur? Specialitet kështu të veçantë nuk kam, po që pëlqejnë fëmijët, për shembull, i kanë qef ato filetot e pulës krokante që bëhen me vezë, me miell dhe me të ri me bukë. Ato me të drejtën i gatuaj shpesh sepse këto i hanë. Por vetë më ka ikur pak ai nepsi, se unë me thënë të drejtën kam qenë shumë nepsiare, ta pranoj. Po habitem edhe me veten, më ka ikur pak ai nepsi. Një gjë shumë e mirë. Po them jam pozitive e ka pasur karantina, jo vetëm të ty, por ndoshta tek shumë njerëz. Ndoshta tek shumë, po. Greta, ti e bërë pjesë, më kam parë edhe Facebook-un tënd, po them je një konkursi që lidhej pikërisht me muzikën lirike. Dhe më flasësh pak për të nga të erdi kjo ftesë dhe cilën këngë ke përzjedhur që ta, pëthemi, ta këndosh? Me thënë të drejtën, unë e nisa si pasion që e kam, më kupton, sepse unë nuk kam studiuar këndim lirik, kanto, por e kam patur gjithmonë pasion. Do të thënë kam konkuruar kur kam bërë klasën e 8 dhe vitin e parë gjimnaz, por nuk deshi fati që fitoja dhe të ndiqja liceun artistik. Kështu që vazhdova rrugën time deri sa mbarova gjimnazin, sa mbarova edhe 2 vite të inxhinierisë ndërtimit, se pastaj e lash, kam bërë shumë gabim, nejse. Për inxhinierin ndërtimi ke studiuar? Kam studiu 2 vjet e gjysëm. Pse le, Greta? Pastaj u futa këngës, filluan rrugët jashtëtetit edhe... E le. E lash. Po nëse do kthesh edhe njërë mbrapa, do të vazhdoje shkollën inxhinieris? Do të vazhdoje, do të përfundoja, po. Do të ishte edhe një inxhiniere, por edhe një këngëtare shumë e mirë.
nuk ti jepen domethën dy herë mundësit në jetë mendoj un, kështu që është e kot tani me me fol domethën me sigur. Gjithsesi, këtë e nisa si loj nuk mund të them, po nga që e kam pasion këndimin lirik, tash pse mos këto to ditë karantine mos t'i shfrytëzoj, të postoj në Facebook anën time tjetër, domethën, për të më njohur njerëzit përveç këngës popullore, të cilin unë e kam profesion më. Dhe organizohej është një agjenci në Itali, Oltre il Teatro Artist Promotion quhet. Dhe më erdhi një ftesë nga kjo agjenci, tash pse mos ta provoj? Është një konkurs ndërkombëtar faktikisht për fillestar dhe për profesionist. Unë në fakt kam dashur gjithmonë të merrem me këto konkurse, po më penalizonte mosha në të gjitha konkurset që organizoheshin. Sepse tashmë i kam 45 vjeç, ndërsa mosha në për këto konkurset ishte deri në 35. Edhe ndërsa ky konkursi që zhvillohet e ka limitin e moshës 55. Dhe unë do konkuroj në kategorinë e fillestarëve normalisht, sepse nuk jam profesioniste asaj fushe. Përderisa më përzgjodhën, i ka pëlqyer brumi zërit tim. Pavarësisht se ti e treguar pakës mos deste, duhet thënë, edhe në postimin e Facebookut ku ke postuar, ku ke hedhur edhe këngën, por ishte vërtet mirë të pak në gjykimin tim, si një, po themi, qytetare thjesht dhe një dëgjuese. Nëse ka gjëra shumë, shumë për të përmirësuar, gjëra, do me thënë, që si teori unë i kuptoj, po si praktik duhet punë me një profesor apo profesoresh të Belkantos, që ti mësoj ato gjëra teknike që duhet të përmirësoj në këndimin tim. Gjithsesi, për një person që i pëlqen muzika klasike, muzika lirike, besoj që jam e kënaqme për veshin, përthene ati personi besoj unë. Dhe në këtë konkurs do konkuroj me arjen Senza Mama të operas Suor Angelikat Puçinit. Pa? E kam dërguar videon gjithsesi në redaksin e asaj agjencie dhe është pranuar, por konkursi hapet në 26 prill. Dhe të shohim tani se si do eci. Unë me të ndërtejtë nuk kam hyrë të fitoj, thjesht ajo dëshira që wow, jam në një konkurs me këndim lirik. Si një eksperiencë e re, pak a shumë. Eksperiencë e re, po. Ne durojmë shumë suksese edhe në këtë, po themi, ndërmarrje të vogël që ke marrë për sipër. Greta, faleminderit. Po. Nuk e di nëse ke ndonjë plan për ndonjë këngë pasi karantina të mbaroj, kuptohet, ke menduar diçka? Kam plan. Unë biles do nxjerrja një këngë tani në prill, një këngë popullore, këngë për dasma, faktikisht për profesionin tim. Por ja na u mbyllëm, kështu që projekti ka mbetur në studio. Kismet kur do bëhet, por kam edhe një projekt tjetër. Ai është projekt faktikisht jo i zhanrit popullor, tashmë me që i hyra kësaj pune do ta çoj, domethënë, përpara njëkohësisht me muzikën popullore. Kemi një projekt me baritonin e operës Solenala. Është një këngë re, një romancë faktikisht, e kompozuar nga pianisti i madh që jeton në Itali, Eklant Hasa. Është një romancë shumë e bukur dhe shpresoj që të dali jashtëzakonisht bukur. Besoj që do ta pëlqejnë sepse melodia dhe zëri Solenit apo edhe i imi do ta bëj akoma edhe më të bukur kur të dali me kismet. Të shpresojmë sa më shpejt ta kalojmë këtë periudhë dhe pse jo të rikthehemi normalitetit ton. Ke menduar ndonjë udhëtim, ndoshta pasi të përfundojë karantina, për të larguar ndoshta ankthin, stresin që ke kaluar dhe ne të gjithë? Ne kemi menduar edhe punën e udhëtimit, por akoma, domethënë, nuk e ke parasysh atë shprehjen që kur bën plane, kur themi nga njerëz, nuk duhet me bë plan. Edhe e kemi lënë kështu, sa herë që bie muhabeti themi, ajt mos e diskutojmë më këtë punë, prit një herë.
Ndoshta ato udhëtime që bëhen pa plane ndonjë rezultojnë edhe më të veçanta dhe bukrat. Më të suksesshme. Un kam edhe një pyetje Greta për ty. Duke qenë se një këngëtare që zhvillon shumë koncerte, jo vetëm këtu po edhe jashtë, do të veçosh një koncert që ty të ka ngel në mendje që ka pasur prezencë të madhe shqiptarësh, por edhe një dashamirësi ndaj muzikës së shqip. Ka qenë vit i ri para një 3 vjetësh besoj. 3 vjet po në Alessandri në Itali. Ku kanë qënë rreth, se dita një sakt, po për mbi njimi veta po, për mbi njimi veta po, kanë qënë, po një 1100 e diçka, dhe nuk e ke iden se çfar atmosfere ka qënë, do më të në ty, dhe kam qënë me Anjeza Ndojnë, këngëtar, një këngëtar shumë e mirë nga Puka, e cila jeton në Amerikë tani, dhe çuditërisht kishte vetëm nga veriu dhe nga Shqipëria mesme. Nuk kishte nga jugu, siç duket nga që reklama ishte bërë për ne të dyja dhe pronëtimet kanë qenë për preferenca të secilës. Atë e mbaj mend që më ka ngelur në mendje. Një mbrëmje shumë e bukur dhe kam kënduar me gjithë se e ke parasysh që nga një herë, edhe kur je e mërzitur vetë ose ke ndonjë hall, ndonjë problem, ti duhet të qeshësh, duhet të këndosh, sepse të sforcohesh me atë. Po, jen punë, por këtu kam kënduar me gjithë shpirt, kam qenë edhe unë, domethënë, pjesë e të gjithëve aty, jo këngëtare, aq mirë kam ndier veten. Greta, këtë do veçoje nga produksionet, nga këngët e tua, si, po themi atë që do më fort, që e ke më për zemër? Atë që kam më për zemër, me thënë të drejtën, është kënga e fundit që kam nxjerr, e kam postuar në 1 janar në YouTube, edhe ajo nuk është këngë popullore, është një balad, e kompozuar po nga Eklandi, nga pianisti që fola pak më sipër. Është një këngë, një balad që mishelon edhe muzikën e lehtë, po edhe pak lirike, është një ndërthurje e bukur, atë me thënë të drejtën e kam për zemër, me një tekst shumë të bukur nga Vojsava Alia, edhe kjo është këngëtare, po që ja ka përshtatur muzikës shumë bukur tekstin, atë këngë e kam për zemër. Dhe kisha një mesazh, ndoshta një këshill që ti mund të na japësh për gjithë dëgjuesit e Radio Kontakt dhe për të gjithë shqiptarët, Greta? Mesazhet tashmë janë bërë të gjitha një lloj, edhe unë atë do them, se nuk kam çfarë të them tjetër që të dalim sa më shpejt nga kjo situatë, le të zbatojmë këto direktiva që na janë dhënë, nuk kemi çfarë të bëjmë tjetër. Duhet patjetër që ti përmbahemi të gjitha rregullave. Higjienës personale sigurisht është përmbi të gjitha. Dhe do zoti sa më shpejt largohet kjo e keqe nga gjithë rruzullit toksor dhe t'i kthehemi normalitetit dhe i uroj domethënë të gjithë shqiptarëve të kenë në radhë të parë shëndet e më pas begati, bollëk e mirësi çfarë të duan ata. Dhe ne të falenderojmë shumë që pranove të zhvillonim këtë bisedë telefonike. Faleminderit juve. Urojmë të jeni mirë. Dhe ju uroj të gjitha të mirat, çfarë t'ju doj zemrën. Ke përshëndetje nga Kumanova dhe nga Rodosi, të cilët nga shkruar në faqen e Facebookut. Faleminderit shumë. Janë dëgjues të emisionit. Të urojmë gjithë të mirat ty personalisht, familjes tënde dhe shpresoj që ta kalojmë sa më shpejt situatë. Të përshëndesim fort. Amin. Faleminderit. Mirë dëgjofshim. Mirë dëgjofshim, dashur. Pop Kontakt. Muzikë, tema për të diskutuar. Kuicet të ndryshme, çdo ditë ora 11, nga Silva Hyseni, në Radio Kontakt.